i cili fillimisht do të raportoj për situatën atje, pra të shohim se si është sheshi përpara kryeministrisë në pritje të zhvillimit të protestës thirrur nga opozita, por sigurisht për të na sqaruar pak edhe me të gjithat proces që duhet ndodhë në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, regjistrimin e partive të kandidatëve, por që gjithsesi i marrim me radhë me Ergysin. Ergys, përshëndetje. Ndodhesh përpara kryeministrisë, fillimisht çfarë informacione është përcjell prej ande? 1 2 3 4 prova test prova. Nisida, mirëmëngjes. Se ndodhem pikërisht këtu në sheshin përpara kryeministrisë, bulevardin Dëshmorët e Kombit, ku në orën 12, paktën në orën 12 është njoftuar zyrtarisht do të nisë edhe protesta e radhës së opozitës. E këtu janë bërë gjithçka gati, janë vetëm të themi provat e fundit për sa i përket gjithçka do të ndodhë këtu në sheshin përballë kryeministrisë, provat e fundit për sistemin audio video, gjithçka në funksion të protestës opozitës. Masat, përsa i përket masave të sigurisë, janë gjithçka, është marrë në konsiderat gjithçka, çdo opsion nga ana e policisë së shtetit, e kështu ka një numër të konsiderueshëm forcës së policisë. Po, por Ergys, nga sa shohim ende nuk është se janë mobilizuar plotësisht për të krijuar ato kordonet që kemi parë. Zakonisht, po, ka një numër të konsiderueshëm të forcave të policisë, vetëm se situata duket e qetë, nuk është se ka mbledhje të qytetarëve ende. Po, po Ergys. Nisit, nuk ka mbledhje të qytetarëve ende. Protesta do të jemi një orë më përpara, kështu që nuk kemi pse dhe të policët të rreshtohen, forcat e policisë të rreshtohen. Po thoja për masat normale që janë marrë nga policia si në çdo lloj proteste të mëparshme nga opozita këtu në bulevardin Dëshmorët e Kombit në sheshin para kryeministrisë. Kështu që gjithçka është po bëhet gati, janë vetëm provat e fundit për t'i lënë më pas vend protestës që pritet të nisë, siç është njoftuar zyrtarisht në orën 12 këtu në bulevardin Dëshmorët e Kombit. Po, por Ergys, nga çka shohim, pamjet që na ofron në detaje dhe operatori, nuk është se shohim ndryshim në dyert e kryeministrisë në këtë protest. Nuk e di sa e ka vënë re apo sa mund ta shohësh nga afër. Nisidan, faktikisht është dje në mbrëmje, është bërë fortifikimi, themi blindimi i dyerve të kryeministrisë, por në të radh, ndryshe nga herët e tjera kur ishin komplet të blinduara me metalet ngjyrë gri, siç duket kemi një arredim, nëse mund ta quajmë të tillë, që mos duket më vetëm ai blindi, pamja prej blindi në ngjyrën e gri, por të kemi një arredim të veçantë për të krijuar idenë që janë në dyert e kryeministrisë. Por që gjithsesi janë të blinduar që dje në mbrëmje ka filluar blindimi, është bërë blindimi i dyerve kryesore të selisë së Këshillit të Ministrave. Ergys, ndodhesh tek sheshi përpara kryeministrisë ku do të zhvillohet protesta, por nga ana tjetër duhet të drejtoj disa pyetje lidhur edhe me Komisionin Qendror të Zgjedhjeve për të qartësuar edhe publikun. Sot është një protest kombëtar thirrur nga opozita, që në fakt zoti Berisha është shprehur se nuk ka lidhje me vendimin që do të marr apeli për vullën e Partisë Demokratike. Por në fakt, dua të të pyes, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, çfarë afati ka për regjistrimin e partive, sepse duhet regjistrohet edhe Partia Demokratike në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Cili është afati për partitë dhe për kandidatët? Nisida, Komisioni